Studiuesja e arteve pamore Suzana Kuka Varvarica flet për ecurinë e arteve pamore në Shqipëri gjatë vitit 2018. Ajo ndalet tek veprimtaria kryesore e institucioneve siç është Galeria Kombëtare e Arteve, Muzeu Histori Kombëtar apo edhe Art Lab. Varvarica shpreh iden se ka ardhur koha që Tirana të ketë një galeri qyteti ku të shkarkohen të gjitha ndodhitë e arteve pamore. Jo, për të parë jam munduar t'i shoh, jam munduar t'i ndjek edhe veprimtarit cilat janë bërë dhe si brenda galerisë dhe jashtë galerisë, sepse në fund fundit Galeria Kombëtare është institucioni kryesor dhe mbetet ende i vetmi. Edhe se s'më pëlqen kjo gjë sepse nuk kanë ku shkarkohen të gjitha, po themi, krimtarit që ndodhin në breza të ndryshëm. Shpeshherë e kam thënë dhe dua ta them përsëri, nëse do ma dëgjojnë, jo për këtë kryetar bashkie, por për gjithë kryetarët e bashkisë si kanë qenë, mungon një institucion që quhet Galeria e Qytetit, institucion i cili në gjithë vendet e botës, sidomos në qytetet e mëdha, ekziston ku atje shkarkohen, si thua, të gjitha ndodhit që ka arti pamor. Studiuesja mendon se 2018 ka sjell zhvillimet e saj që burojnë nga Galeria Kombëtare e Arteve, sepse ndryshimi i drejtorit në këtë institucion, aktualisht Erzen Shkololli, ka sjell edhe një vizion ndryshe. Për sa i përket ekspozimit, është bërë një diferencim shumë i madh, ose nuk e kemi njohur pak më përpara në vite, ku e ngushtoi ekspozimin, dhe ky është vizioni i ri që ka ardhur, por ekspozitat që ka përcaktuar, për shumë ato që kam parë në agendën e vet, do të jenë ekspozita shumë të mira, ashtu siç është dhe siç ishte dhe është ekspozita e Edi Hilës. Kështu që mendoj që ky burim informimi vjen gjithmonë përsëri nga Galeria Kombëtare që është përsëri e vetmja. Megjithatë, kritika e artit shton se pavarësisht ndryshimeve të reja që kanë ndodhur në Shqipëri, për sa u përket arteve pamore, që prej vitit 2012 sërish situata mbetet e njëjtë. Në Shqipëri nuk është, ose në Tiranën tonë, sepse në përgjithësi gjithë ngjarjet ndodhin këtu, shumë pak ndodhin në përrethe dhe kur ndodhin janë sporadike, nuk janë, si thua, vendimtare për të thënë që çfarë ndodh me artin shqiptar, por mendoj që ka vite, pra që nga pas viteve 2010, që vazhdimisht vazhdon dhe krijohet një situatë, na duket e re, por që në tërsi ajo mbetet ajo që ka qenë. Ekspozita e dytë për këtë vit në Galerinë Kombëtare të Arteve do të çelët në datë 7 shtator dhe do të zgjas deri në muajin nëntor, për t'ia lënë më pas radhën edicionit të 24 të ekspozitës ndërkombëtare Onufri.